E përshëndet, unë jam Tatani dhe mirë se erdhët në një video tjetër nga Gota News. Tema për ditën e sotme është Finish the Lyrics, ose siç mund të thuhet ndryshe, mbaro tekstin e këngës. Që do thotë, unë do jap njerëzve fillimin e këngës dhe ata duhet të këndojnë vazhdimin. Le të shkojmë të këndojmë. Ishe ti që më dhurove. Dashurinë ndoshta? Ishe ti që më dhurove. Lumturi. Ishe ti që gjitha mi dhe? Mi more. Mi more? Tani ike. E kujtë është kënga mënë? Stina. Ah, Stina, jo. Gjeni këngë më të vjetër? Oke. Mirë mbrëma. Si e? S'po më merë të gjumi. Ku je? Vapa? Vapa? E madhe. Jo, ndrat. Po qëfar? Të bukura. I haruam. Ti e? Crazy girl, dhe ti? Gjibani. Se s'ti ma pënë zemra kur të afrohem. Jam e mirë? Asë të kam e të. E vështirë. Kam dëshirë. Dë gjo, se kjo nuk është brezi. Mi gjo i... Anjeza, seriosisht? Dë gjo... Të kam haruar. Të kam dëna. Gjithmon. Ishte ti shumë dhurove. Dashurin. Ishte ti që më dhurove. Tumturin. Ishte ti që... Gjithami more. Ta di sa... Shumë të dua. Do të... E po se di më. Dashuria shohet në heshtje. Se mbaj mend. Të them të drejtë. Oke, kapë këtë tjetërën. Ishte ti që më dhurove. As të se mbaj mend. Ti që sot... E ha, nuk kam nerva. Ha, nuk kam nerva. Ti që sot... Je me tjetër kanë. Dhe shumë më mbëll ti. Se ti, nuk gjithë shumë kokë shumë. Oke. Kapë në kokë të mund. Kapë këtë tjetër në të shimë. Dashuria shuot e shtje. Vos, dja si kokë shumë të qenë të kokë të të... Oke, kapë, oke. Kapë këtë tjetër. Këta nuk kam besu të ne. Këta nuk kam besu që a thamë. Këta nuk kam besu një ditë. Ose, se me nojzin të... O, tjarë for life, o tjarë for life. E lule, lule. E lule, lule. Gjitha t'i japën da lupa. S'kemi të da lupa. Oke, iku kjo, iku kjo. Kapi këtë tjetën të shi. Oke, dalim. Ama premtimet si ke majt. E tanimet lënu dasht. Mos harosin e nuk ka pas. Super, super. Oke, edhe një tjetër. Kjo është fundit. Më mbeti një fjale pa thënë. E thë i këta të fundit. Kjo është kënga Florit ashtë nese. Oke, iku. Ti shta jo tjetra e Florit që e ka kënu për festivalin. Qa ti të këndosh nga Florit ti? Dhe ka të temë mërlini të isha i më kërtu. Oke, tani do t'jap edhe këtë të fundit pastaj. Dhe këtë duhet adishtë besoj. Se si ma bën? Temra rak, tak, rak, tak. Jo, jo, gabim, gabim. Edhe herë. Edhe erë. Oke, oke. Kjo është fundit parë. Kjo e fundit parë do ikim. Ishte ti që më dhurove. Dashurin. Ishte ti që më dhurove, lumë të rinë. Ishte ti që gjitha mi more. Tani ike u largove. Yes. Per andore ndjeja vetë mija. Stine më të qaflore, stine! Kjo ishte dhe intervista për sot, shpresoj t'ju këtë pëlqyer dhe nëse doni një pjesë të dytë të kësaj interviste, komentoni aty më poshtë. Gjithashtu mos harroni të bëni like dhe subscribe dhe si gjithmonë bashkë do shihemi në video në ardhshëm. Deri atëherë, kalofshi mirë.